Bepe, i dashur Besart, e dashur Albana, Belin, Emanuel, të dashur miq, së pari më lejoni të përshëndes me përzemërsi presidentin Bepe dhe të gjithë këshillin e EDS-s që ka zgjedhë Tiranën, ka zgjedhë Forumin Rinor të Partisë Demokratike si mikpritës të aktivitetit tyre shumë transishëm mbledhjes së këshillit të EDS-s edhe si një akt mbështetje për Forumin Rinor, mbështetje për Belin Kliçin, kandidatin ton për kryetar bashkie. Unë jam shumë mirënjohës për vendimin tuaj dhe duhet shtoj se Forumi Rinor i Partisë Demokratike është një traditë e madhe dhe e fuqishme e partisë dhe e vendit. E vërteta është se të rit ishin ata që themeluan bën revolucionin demokratik të dhjetorit 90 dhe themeluan Partinë Demokratike. Të rit ishin pa asnjë mendyshje studentët, ata të cilët quan mesazhin, dritën e lirisë dhe u përballën me monizmin më stalinist të Europë, Europës në atë kohë dhe u bën promotorët e fitores Partisë Demokratike. Shqipëria ishte vendi më izoluar i Europës dhe nërë më të izoluarit e planetit. Shqipëria nuk mund të ecte. Para gjithash kishte nevojë për mendje të hapura. Dhe mendje të hapura ishin mendje e të rive. Në këtë kontekst, ata luajtën një rol kryesor në të gjitha reformat dhe transformimet e vendit. Sot, pas 30 vitesh, Shqipëria ka rënë në një monizëm të dytë, por i cili ndallim nga monizmi i viteve 90 që bazohej në doktrinën shënjërzore marksiste-leniniste, monizmi sotëm bazohet në krimin, drogën dhe vjedhjen e qytetarëve shqiptar. E vërteta është se sot Shqipëria ndodhet në një mobokraci. Në rast se ju analizoni pushtetet, Edi Rama sot kontrollon 10% më shumë pushtete se sa ç'kontrollonte diktatori i fundit komunist në vitin 91. Në këtë kontekst, kjo mbështetje juaj merr një rëndësi edhe më të veçantë. Ju duhet ta dini, Partia Demokratike dhe Forumi i saj u themeluan dhe mbeten gjithnjë forcat më proprendimore të vendit, lokomotivat vërteta të integrimit të Shqipërisë në NATO, në Këshillin e Evropës, në Bashkimin Evropian. Por, siç theksova sot, në Shqipëri është vendosur monizmi i plot. Edi Rama kontrollon në mënyrë të hekur të gjitha pushtetet. Për gabime të rënda edhe të Partisë Demokratike, e cila bojkotoi zgjedhjet lokale, sot në të gjithë Shqipërinë
Në pushtetin qendror dhe vendor, Partia Demokratike ka vetëm një pushtetar, kryebashkiakun e Shkodrës. Ne erdhem në një situatë kritike. Ronald Reagan e thot me shumë të drejtë se demokracisi mjafton një gjenerat për të zhdukur. Dhe në një farë mënyre kjo po ndodhte në Shqipëri. Edi Rama, i cili në pamjet parë paraqitet dhe shëtit në përbot duke ekspozuar vetën si artist me disa zhgaravina, të cilat dy kritik arti në Bienalen e Venecias i cilësuan si zhgaravina të një adulti të droguar pa asnjë vlerë, Edi Rama arriti me fuqinë e tij korruptive të korruptoj kryezbulusin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të FBI-t, ta kontraktoj atë si vrasës me pagesë ndaj Partisë Demokratike dhe Opozitës Shqiptare. Nuk duhet të mbaj se tani ky skandal ka marr për masa botërore, por në ato kushte kur vërtet po bëshin përpjekje për ta zgjësuar Partinë Demokratike si një forcë të vërtet politike opozitare, ishin të rritë. Ishte forumi rinor i pari që mbështeti nismen me të cilën unë kundërshtova vendosmërisht atë përpjekje shkatrimtare për opozitën shqiptare. Ishte forumi rinor, drejtues të saj, organizata Lidhja Demokratike, ata të cilët kaluan me vendosmëri në mbështetje dhe ndërmorën proces në rithemelimit të Partisë Demokratike. Kudo në mbarë Shqipërinë, ata u bën promovuesit kryesor të këtij procesi në kushte shumë të vështira të një agresioni të vërtet nga ana e qeverisë, por për hir të vërtet, ja u them unë ju këtu, se Meg Gonigali nuk ishte një baloz i zi solitar, Edi Rama kishte korruptuar dhe të tjerë. Megjithatë, ne qëndruam dhe çfarë bëm ne? Si qëndruam ne? U adresuam përsëri Lirisë. Ne vendosëm që në radhë parë, në mes nesh, në Partinë Demokratike dhe kudo, të vendosim standardet dhe normat më të mira të Lirisë. Kudo që shkova, antarë, mbështetësit tanë, kërkoni një gjë, ti zgjedhim ne përfaqësuesit tanë në kryet organizatave, për kandidat bashkije, për deputet, dhe kjo ishte kërkesa më e drejtë. Ne i premtuam ato dhe ne vendosëm sistemin e primareve. Sot ne kandidojmë me 61 kandidat në të gjitha bashkitë e qyteteve të vendit, me në krye Belin Kliçin, kandidatin ton të shkëlqyrë për Tiranën të cilë kandalë. Të cilët nuk janë më kandidatet e kryetarit as dhe të kryesisë, po janë kandidatet e antarëve dhe qytetarëve mbështetës tanë, kandidatet e votës tyre të lirë. Dhe kjo ka shënuar një ndryshim shumë të madh në qendrimin tonë, por dhe qendrimin e shoqërisë shqiptare ndaj nesh. Ju falenderoj shumë që keni ardhur të mbështesni gjithashtu Belin Kliçin,
Tirana ka nevojë jetike për ndryshim. Un duhet u jap vetëm 2-3 tregues të institucioneve ndërkombëtare.